Cui jesë gjuar? Unë jam sigur dhe në mëngjes, kur e kam parë vetëm kam qenë në spital. Ndërkohë ti je përdhunuar atë natë nga këta persona? Unë atë natë jam përdhunuar nga këta persona. Historia e 26 vjeçare së përdhunuar nga tre të rinë në qytetin e Vlorës u kthye në kryelajmin e kësaj jave. Jo vetëm përgjesin prej burrat cakësh ndaj një vajze të pambrojtur, por edhe tentativën e familjarëve për ta fshehur të vërtetën e këtij krimi. Por çfarë ka ndodhur atë natë me vajzën, e cila kishte dalë për të kaluar një natë të qetë me të dashurin e saj? Dhe kishte përfunduar pa dëshirë në një dhomë hoteli në Vlorë? E vërteta është kjo. Më ka marrë në telefon, më ka thënë që do dalim do hami darkë ose do pim diçka, do rrim bashkë, vetëm Oltionin. Më kanë ardhur, më kanë marrë tek rreth rrotullimin e skeletit Neptunit, themi ne. Atje ka ardhur Oltiani, më ka marrë. Çfarë lidhje kishte ti me Oltianin? Me Oltianin kam lidhjen. Vajza ka patur një raport 2 vjeçar me atë që e konsideronte si të dashurin e saj. Pra, në dukje një lidhje konsoliduar dhe relativisht e gjatë në kohë. Kemi shkuar në fillim tek lokalet e Barakuda. Në Zvërnes, pa matur në Zvërnes. Kur kemi shkuar atje, jemi ulur të dy, kemi pirë diçka, ka zgjatur 20 minuta, 30 minuta, kemi filluar me të pirë, pasaj më pas ka thënë që do thrit një shokun tim. I kam thënë që do ngrihemi, do ikim, jo do rrim edhe pak. Në momentin që më ka thënë do rrim edhe pak, më ka thënë pije edhe këtë godën e fundit, më ka thënë edhe do largohemi të ikim. Të marrim të çojë te vendi ku të mora. Kur kam më ka thënë godën me alkol për të pirë, mbaj mend që kanë dy shokë të Altianit. Si quhen? Gentiani edhe Albioni. Kemi ndonjë 2 minuta, 3 minuta. Pas 2 minuta si kam pirë gondë me alkohol, që ai më ka dhënë gondë me alkohol, edhe më pas unë nuk mbaj më mend se çfarë ka ndodhur. Sipas dëshmisë së saj, duket se grupi djemve më përpara i kanë dhënë të pi dhe më pas e kanë droguar. Dhe ky ka qenë vetëm fillimi i tmerrit për 26 vjeçaren. Këtë e përforcon edhe mjeku Edmond Breshani, shefi i reanimacionit në spitalin e Vlorës. Në momentin që ka pacientin ka mbritur në fazën e mëngjesit ka qenë në gjendje komatoze, duke parë gjendjen klinike të pacientit, me njerë kemi transferuar në repartin e reanimacionit dhe aty kemi filluar veprimet tona reanimatore. Dhe preparatet antidot për mendimin për një overdos që u mendoj që në momentet e para. Për ta kuptuar atë që sa po thamë, shikoni me vëmendje këtë video në saj në shkallët e hotelit ku është abuzuar. Vajza është e pavetëdijshme. Ajo thuaj se merret në kran nga njëri prej djemve. Pak çase më vonë, nga një tjetër kamera, ajo shihet teksa e shtrin në shkallë, tërhiqet nga këmbët duke ju përplasur kokat tek shkallët. Pas pak, në pamje shfaqet i njëjti person. Është Albi Ceno, njëri nga të arrestuarit me akuzën e përdhunimit. Në moment që jam sigur në spital, kam dalë akoma, unë mbaj mend se ka ardhur mamaja e Albit. Më ka folur, kam qenë në gjumë. Jam sigur një moment kështu e kam parë. Më njof, më ka thënë, jo nuk të njof. Unë jam mamaja e Albit, më ka thënë. Një vajzë e cila është dërguar në spital e droguar dhe me dyshime se është përdhunuar, në momentin që hap syt në reanimacionin e spitalit, gjen pranë saj jo prindrit apo vllajin, por nënën e përdhunuesit, e cila e pyet? E një Albi, po e një. Albi e shoku Oltit. Po, më ka thënë që ti ke bërë një denonci për Oltin dhe Albin dhe Gentiani që janë brënda sot. Po, po ti do dalësh nga ky spital, më tha, sepse ke bërë një denoncim të rrem. Ti jo nuk është as pak denoncim i rrem, se nuk ka qenë vajtje me dëshirë në ana ime me ata persona. Edhe më ka thënë që do kesh probleme më pas. Unë të them që i qi denoncimin Albit, ka i të them, thasë unë, Albi ka një vajzë 7 muajshë në shtëpi, më ka thënë, fjallën e fundi që ka ikur, ka thënë, hiqi denoncimin Albit, sepse do dalësh nga spitali. Ti e frikë do të bëj diçka? Po, Albi është në burg. Një ditë po një ditë do dalë. Pastaj ai ka dhe shok mbrapa. E ka thënë mamaja Albionit? Po, ka thënë mamaja Albionit, sepse ai ka dhe shok të tjerë mbrapa, ka dhe njërës mbrapa. Nuk mund të shpëtosh asnjë moment, asnjë hap në tutje. Po qofë se ti nuk dhe ajqesh deklaratën ati. Denoncim, po. Të ka përmendur edhe ku jeton ti apo familje? Më ka përmendur, ti jeton filan vënd, i e ka i vjeqe, i e ka shu, i dite që të gjitha. Çfarë ka pasur të veshur mamaja e Albionit? Mamaja e Albionit të veshur ka pasur një palë gjinkës e gri, një blut në gjyre kësi kafe dhe një gjibokës gri gjinkës. Edhe një çantë të vogël gri, nuk shumë në dorë. A je vendishme që të ka ardhur dhe të ka thënë këto? Po, jam shumë e vendishme. E kam fiksuar këtë gjë, më ka thënë plot gojën e saj, më ka thënë që jam mamaja e Albionit. Por presionet duket se nuk janë dalur këtu. Vajza në krevatin e reanimacionit dhe ende e pamundur për të lënë spitalin, detyrohet të presë një tjetër vizitë pa dëshiruar. Më pas më ka ardhur dhe shoku Oltiani. Prapë edhe ai më ka bërë presion për Oltin, më ka thënë të heqësh denoncimin Oltit.
A i ke thënë që çfarë ka ndodhur me ty dhe ndaj e ke bërë këtë denoncim? Po, i kam thënë. Cila ka qenë përgjigje? Ka thënë që ke qenë me Oltianin edhe mbas Oltiani ke qenë edhe me dy shokët Oltianin, si me Gendianin edhe me Albin. Ke qenë në Finlandvan. Ata më bën impresion që thosh që thua që unë me këta persona kam shkuar me dëshirën time. Ndërkohë që ti? Ndërkohë që unë nuk kam shkuar me dëshirën time. Por presionet duket se nuk janë dalur këtu. Vajza në krevatin e reanimacionit dhe ende pamundur për të lënë spitalin, detyrohet të presë një tjetër vizitë të padëshiruar. Pavarësisht më dyshes dhe frikës nga persona që e kërcënojnë, kjo vajzë duket e vendosur që t'i shkojë deri në fund kësaj betaje, më e rëndësishmja e jetës së saj. Unë atë natë jam përdhunuar nga këta persona, edhe dua që të bëj përgjegjësi për këtë gjë që më kanë bërë. Unë jam e pafajshme, çdo gjë ka ndodhur pa dëshirën time. Çfarë do të bëhet me ty tani? Nuk e di, ndihem shumë e kërcënuar. E ke marrë mbështetjen e duhur nga policia, nga spitali? Policia më ka ardhur në spital. Nuk i fal këta persona sepse jam me çdo gjë, ma kanë bërë pa dëshirën time.